Në rregull atyre, me sa shohim të gjithë gati. Përshëndetje gjithëve. Më vjen mirë që ritakohemi për të filluar debatin e sotëm pas fazës përgatitore që kemi pasur. Dua t'ju uroj të jeni mirë ju dhe familjarët tuaj, pasi në këtë kohë të vështirë pandemie është shumë e rëndësishme shëndeti jon. Gjithashtu dua t'ju uroj shumë suksese gjithëve, na sillni sa më shumë energji pozitive, sa më shumë argumenta të forta dhe uroj të kemi një përballje të denjë mes njëri tjetrit. Do kemi dy super shkolla përballë njëra tjetrës, shkollën Muslim Shima nga Kashari dhe shkolla Isa Boletini nga Vora. Dua t'ju prezantoj gjithashtu me tre super jurit të cilet do marrin vendimin apo do ju vlerësojnë me anë të pikëve nga performanca juaj. Dua t'ju prezantoj me Armela Pengili. Armela është drejtore ekzekutive pranë qendrës Act for Society. Andi Rabiaj. Andi është drejtore ekzekutive i rrjetit të organizatave Zëri të Rinjve dhe Blerta Tuci e cila është menaxhere projektesh në organizatën Euro Partners Development. Dua t'ju uroj mirëseardhën dhe ju mësuesve të cilët keni dhënë një kontribut shumë të rëndësishëm në përgatitjen e nxënësve në debatin e sotëm. Unë ju garantoj që do kemi një proces shumë profesional, shumë të drejtë dhe sigurisht të paanshëm. Dua t'ju rikujtoj që Redebate 5.1 po zbatohet nga Libunetik për të katërtin vit radhësi në partneritet me Kongresin Ndërkombëtar dhe Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Rinisë. Gjithashtu me mbështetjen e Fondacionit Shoqëria e Hapur për Shqipërinë, Bashkinë Tiranë, United Nations Albania, UNFP Albania dhe UNICEF Albania. Gjithashtu Raiko Tibo dhe kompania One the Bookinist është janë mbështetës shumë të fuqishëm të këtij projekti. Ky projekt, siç e dini, është i shtrirë në plot 61 bashki të vendit dhe përfshin plot 100 shkolla të mesme. Çdo debat siç jeni në dieni kanë disa rregulla të cilat të gjithë ne sot do përpiqemi ti përmbahemi atyre rregullave, ti zbatojmë dhe ti respektojmë ato. Dua t'ju kujtoj që në këtë moment ju nuk keni të drejtë bëni zëvendësime pasi ju i keni përzgjedhur të tetë anëtarët e grupit, të tetë anëtarët të cilët do marrin pjesë në debatin e sotëm. Si tek debati i parë, ashtu dhe tek i dytit, tema do përzgjidhet më anë të shortit, po ashtu dhe qëndrimet që do mbani pro apo kundër, do përzgjidhen më anë të shortit. Tek të dy debatet, do keni vetëm 7 minuta kohë për të përgatitur, për të rikonstruktuar ato mendimet tuaja, për të thelluar në mendimet tuaja, por në këtë fazë 7 minutëshe, ju do kaloni më anë të një rumit të cilin Justini e ka krijuar, dhe si që ja shpjegoj edhe pak më parë, ndaj aty do keni mundësin të mbidhëm dhe diskutoni rreth argumenteve që do sjellni. Tek debati i parë do flas çdo antar, por me të drejtë fjalën vetëm një herë. Pra vetëm një antar ka vetëm një herë kanë të drejtë antarët e grupit të flasin. Nuk mund bëni replika për të dytën herë, sepse na ka ndodhur në të tilla raste. Ndaj përpiqeni të respektoni radhën e shokut dhe përpiqeni të respektoni dhe kohën, pasi argumentet tuaja janë të limituara në vetëm një minutë kohë. Çfarë thotë kjo? Kjo do thotë që çdo antar, çdo secili për ju ka vetëm 1 minutë kohë për dhënë argumentet e tyre. Sigurisht nuk jeni të kufizuar në kohë minimale, por sigurisht tek koha maksimale jeni të kufizuar në 1 minutë kohë. E fillon gjithmonë skuadra që mban qendrimin pro, duke pasuar nga debatuesi i grupit kundër e kështu me radhë në mënyrë të alternuar derisa secili nga ju të ketë dhënë argumentet tuaja. Secili në debatin e dytë, ne do kemi përfaqësuesit e grupit, përballjen e dy liderave të grupit, të cilët kanë të drejtë fjale 4 herë, por me një kohë maksimale prej 2 minutash. Sigurisht dhe këtu tek debati i dytë, nuk jemi të kufizuar në minutat minimale, dhe më thënë ju mund t'jepni argumentin tuaj, atë sa shihni të arsyeshëm, por duke ju bazuar kohës prej 2 minutash. Dhe ju kërkoja sërish duke e theksuar për të dytën herë, pasi është shumë e rëndësishme që secili nga ne t'i mbajë kamerat hapur në këtë periudhë e kur shumë takime po zhvillohen kështu në mënyrë në platformën online, është mirë të njohim njëri tjetrin, të shohim kush është nga pas argumenti që do sjell, por sigurisht edhe për të mos u penalizuar nga juria, pasi ju e dini që mbajtja e kamerave fikur do të thotë mos pjesëmarrje në debat, dhe nuk duam që asnjë nga ju të penalizohet për këtë fakt.
Gjithashtu do ju këshilloja që argumentet që do sillni ti janë argumente që ju i keni përpunuar dhe i thoni mand të mendimit tuaj dhe sigurisht të mos bazoni shumë në leximin e internetit, në leximin e informacioneve nga interneti apo shablon që mund keni para pajisjes tuaj, telefonit, kompjuterit apo pajisjeve tjera. Do ftoj tani pa humbur kohë justimi të na ndihmojë me përzgjedhjen e temës. Në debatin e parë ne do kemi përballjen e dy shkollave për temën eksperimentet me kafshët janë të domosdoshme për avancimin e shkencës dhe mjekësisë. Temën do e gjeni më pas lehtësisht tek chati. Do shohim qëndrimin e shkollave, Justin më ndihmon dot me shkollën e parë cila do përzgjedh. Shkolla e parë është Muslim Shima. Në rregull, shkolla Muslim Shima do mbajë qëndrimin kundër, siç e shohim, dhe shkolla tjetër do mbajë qëndrimin pro. Siç e thash, ju mund ta gjeni lehtësisht dhe temën tek chati. Eksperimentet me kafshët janë të domosdoshme për avancimin e shkencës dhe mjekësisë. Shkolla Muslim Shima do mbajë qëndrimin kundër dhe Isa Politini do mbajë qëndrimin pro. Pra keni 7 minuta ku për të përgatitur, jepni maksimumin tuaj dhe do shihemi sërish pas 7 minutave këtu në debat. Juroj shumë suksese. Të gjithë i pëlqejnë historitë, për më tepër, ato të vërteta. Gjithçka nisi. Ky nuk bo. Po ky bo më pra. Jo pra, nuk bo. Dhe kështu lindi Tibo, platforma që bashkoj shqiptarët kudo, në të gjithë botën. Arsyeja, sepse Tibo ofron gjithçka për të gjithë. Ka opsione të shumta, por të thjeshta për të përdorur. Me Tibo, ti zgjedh vetë kur dhe çfarë të shohësh, sepse e ke këtë mundësi. Sa i takon eventeve, ne kemi programacionin më të plot në gjuhën shqipe, pa harruar sportdashit dhe ata që nuk duan të lënë pa ndjekur asnjë film. Sigurisht, edhe një arkiv shumë të pasur. Dhe gjitha këto i merr me vete kudo. A thua, si je gjatë gjithë kohës në kinema. Por me familjen pranë, na pëlqen më së shumti në shqiptarve, sepse Tibo është Tibo dhe gjithçka tjetër histori. Çdo ditë më mirë. Në rregull, nëse asho jemi të gjithë gati, do ju kërkoja sërish të mbani kamerat hapur, pasi shoh që disa nga ju e kanë akoma hapur. Doktor Gjoja dhe Laura Morati. Të më banë të kamerën hapur. Po. Laura, të lutë, mund të mbash kamerën hapur? Falim deri. Në regullë atëherë, Po, besoj ju kam mjaftuar. Po, tani po. Në regullë atëherë, do fillojmë me debatin e parë.
Ju tashmë kishit mjaftueshëm kohë për të përgatitur, për të sjell, për të konstruktuar idejt, argumentet tuaj. Ndaj do fillojmë pa humbur kohë me shkollën Isa Boletini, e cila mban qëndrimin pro, dhe më pas me shkollën Muslim Shima, e cila mban qëndrimin kundër. Ju lutem merrni fjalën vetëm në mënyrë të alternuar, sapo kolegu apo shoku juaj të ketë përfunduar argumentin e tyre. Shumë suksese të dy grupeve. Atëherë, përshëndetje, unë jam Misela Zguri dhe në këtë temë kemi qëndrimin pro. Kjo është një ndër ato temat cilat kanë ngjallë shumë debate kohët e fundit, për sa i përket ndjeshmërisë që njerëzit kanë kundrejt kafshëve. Por ne si grup nuk duhet të përqendrohemi tek ndjeshmëria që kemi për kafshët, por duhet të shohim aspekte që eksperimentet që shumë shkencëtarë kanë bërë kanë sjellë në dobi shërimin e shumë sëmundjeve. Nëpërmjet këtyre eksperimenteve, njerëzit, kafshët në të vërtetë janë vrarë ose por kemi arritur në shërimin e sëmundjeve të pakurueshme. Puna e palodhur e shkencëtarëve dhe vazhdimësia për kurimin e shumë sëmundjeve arritet falë këtyre eksperimenteve që janë bërë deri më tani. Faleminderit, Miss Hilda. Dhe vazhdoj? Po, patjetër. Përshëndetje, qëmë Denisa Matuja, tema ishte eksperimentet me kafshë janë të dobishme për avancimin e shkencës dhe mjekësisë. Jam shumë e lumtur që kjo ishte që ne jemi si grup kundër, pasi jetojmë në vitin 2021 dhe teknologjia është goxha e përparuar, me anë të teknologjisë ne nuk kemi nevojë pse të vrasim kafshë të ndryshme, edhe pse ti dëmtojmë ato duke sepse edhe me nuk është që ka raste që ato edhe pësojnë mutacione të ndryshme, shumë kafshë janë në rrezik zhdukje thjesht nga eksperimentet që bëjnë shkencëtarët. Ka mënyra të ndryshme, mënyra më të avancuara në ditët e sotme për të arritur të përfundim që shkencëtarët kanë arritur kohë më përpara. Nëse ne do ishim disa degata më parë, atëherë unë do isha plotësisht dakord, por tani që teknologjia ka avancuar, unë mendoj që çdo gjë duhet të jetë ndaluar edhe nuk duhet të flitet më për këtë lloj teme, pasi duhet të jetë plotësisht e ndaluar eksperimentimi i kafshëve. Faleminderit Denisa. Faleminderit, po ka përfunduar. Përshëndetje, na si fitë shkollës sa Boletini Vot. Atëherë, unë mendoj se nuk ka asnjë arsye që kafshët të vriten ose të rendohen gjatë momentit të me cilën me ato bën eksperimente shkencore. Siç dimë sot njeriu jeton fal resurseve natyrore dhe jetësore që ka toka dhe një prej tyre duam apo s'duam janë dhe kafshët. Dhe sikurse ne i përdorim kafshët për mishin e tyre ose për t'u veshur, për argëtim ndoshta nuk e di. Atëherë mendoj se nuk ka asgjë gjë të keq që të përdoren edhe për kërkime shkencore. Por pa i dëmtuar kafshët, dua të kujtoj se kjo ka shpëtuar shumë jetë njerëzi sepse me anë të testimeve që janë bërë te kafshët edhe te njeriu kanë rezultuar mjaft efektive dhe në këtë mënyrë janë shpëtuar jetë. Pra mendoj se le të themi ne jetojmë në një botë e cila është si piramidë, mendoj dhe njeriu është në krye të saj dhe për të arritur miqërinë e tij mund të duhet të sakrifikojë. Faleminderit Nazif. Faleminderit, koha ka përfunduar. Kujtoj se njeriu nuk mund të ndalë në të drejtë vetëm sepse është më i fuqishëm ose edhe sepse ai mundet. Është e vërtetë që testimi në kafshët jep rezultate më të mira se sa ai që mund bëhet me makineri të ndryshme. Por efektet negative janë më të shumta dhe këto eksperimente duhet të ndalen. Vazhdimi i tyre do të çonte në dëmtimin e kafshëve dhe në mutacione të ndryshme. Shkolla Isa Boletini. Është rralla për grupin Isa Boletini, ju lutem. Po, kush do marrë? Unë, Laura. Okej, në rregull.
Atëherë, për shkak se kafshët janë pjesë e shoqërisë kur ne bëjmë pjesë, është shumë e rëndësishme që për të ecur më përpara duhem përdorur, për shkak se jetët e njerëzve janë shumë të rëndësishme, por edhe të kafshëve gjithashtu. Është shumë e rëndësishme që disa sëmundje duhet të kurohen, sepse kafshët kanë shumë gjëra të përafërta me njerëzit, kështu që mund shërbejnë mjaft mirë për të shpëtuar shumë jetë, por pa i lënduar ata, sigurisht, ka mjaft mënyra, sepse teknologjia sot ka përparuar shumë, si është përdoren për studimet të ndryshme, dhe pastaj lihen të lira. Nuk është pa tjetër e do me thënëse që të vriten kafshet. Faleminderit. Ok, përshëndetje, besoj se dëgjoj. Po. Oh. Ok, unë jam Gjergj dhe desha të fisa. Si fillim, për të gjithë paraforcit kisha diçka për të shtuar. Ishte një djalë që tha që e sheh ekosistemin tonë si një piramidë ku njerëzit janë në krye, e shoh komplet të gabuar këtë për shkak se ne duhet nuk mund të them të jemi barazim fare, por duhet të shohim ato në të njëjtin rang me ne. Gjithashtu, desha të thuaj që shumë po thonë që eksperimentet janë të nevojshme, por duke marrë një rast aktual, koronavirusi, ka vrarë miliona njerëz në përbot dhe ka vrarë shumë edhe shqiptarë. Ky virus lini nga eksperimentet që bën me mint në Kinë, dhe një eksperiment që gjua për të shëruar njerëz, arriti në vdekjen e miliona e miliona të shumë njerëzve. Gjithashtu thuhet që ky mutacion mund kaloj edhe tek qente dhe mace tani. Kështu që ky është vetëm shkatërim. Dhe desha të thaj diçka, nuk e di se kursa vajza e parë fare që foli nga ekip kundërshtar, tha që njerëzit nuk kafshët nuk janë aq të vlefshë, por e vjet nga gjë që neve njerëzit na dallon nga kafshët janë ndjenjat. Faleminderit Gjerti, koha ka përfunduar. Okay. Përshëndetje. Doja të theksoja që tha edhe parafolsi për testimet e Covid. Nëse vaksinat e Covid nuk do ishin testuar më parë të kafshët, do kishte dëmë edhe më të mëdha kolaterale dhe njerëzit. Kështu që domethënë është domosdoshme që ato të provoheshin diku. Dhe njeriu nuk mund të jetë domethënë në një nivel bashkë me kafshët e tjera. Faleminderit. Mund ta marrëm fjalën? Po. Jam Elena, unë në fakt për te i anës koronavirusit mendoj se të eksperimente sillin shumë sillin mutacione dhe mutacioni është të kafshët, shumë kafshë ulin produktivitetin e tyre me anë të mutacioneve, pra nuk mund të riprodhohen ose riprodhojnë individ që nuk janë të mundur për të vazhduar prodhimin e tyre dhe kjo do të ulte numrin e kafshëve dhe një problem shumë i madh global në ditët e sotme është ulja e numrit të kafshëve dhe kafshët janë në rrezik. Dhe ulja e këtij numri të këtyre kafshëve do ndihmonte shumë ndikonte shumë keq në ekosistemin dhe në jetën njerëzore gjithashtu, sepse dimë shumë mirë që kafshët janë një pjesë e rëndësishme e jetës dhe procesit të vazhdimit jetësor. Dhe mendoj se këto eksperimente, ndonëse kanë efekte pozitive, ka disa mënyra të tjera në mënyrë që njerëzit të arrijnë të kurojnë sëmundjet, sepse sëmundjet më vërtetëpuese sot nuk janë sëmundjet që vijnë për shkak të Faleminderit Elena, koha ka përfunduar. Shkolla Isa Buletini. Atëherë mund të fillojmë? Po. Përshëndetje, jam Oligert Albrahimi nga Shkolla Isa Buletini. Duhet të thoja se për mendimin tim e eksperimentimin me kafshët nuk sjell benefite vetëm për njeriu, pasi këtë e dim që sjell shumë benefite në mjekësi e shkencë, por për mendimin tim ai sjell shumë përfitime edhe për kafshët vet, pasi na mundson neve njerëzve që të njohim ato më mirë, kuptojmë sa më shumë për kafshët, për volimin e tyre apo edhe për habitatin e tyre, duke mundësuar ndoshta kushte më të mira dhe mbrojtje më të mirë kafshëve. Faleminderit. Përshëndetje, unë quhem Laura, jam nga shkolla Muslim Shima dhe për argumentin tim kundër do të përfshija anën emocionale si njeri dhe si qenie humane mbi gjitha. Ne nuk mund të pranojmë që të vrasim kafshët e pafajshme për përfitimet tona apo për kërkesat tona të panurta. Ne si shoqëri njerëzore jemi shumë egoist sepse kërkojmë pafund, por nuk kuptojmë se po dëmtojmë disa qenie të pafajshme. Ekzistojnë disa qindra mënyra të tjera që ne mund të avancojmë shkencën apo mjekësinë, siç e than edhe antarët e grupit tim,
mund të dalin njerëz vullnetar, teknologjia gjithashtu është shumë e avancuar, kompjuterat të posaçëm për atë punë, laboratorët eksperimental, programet virtuale, dhe në qoftë se duam të bëjmë eksperimente me kafsh, dhe të bëjmë ato në mënyrë etike, me kafsh që mund të jenë mund ka ngordhur nga shkaqe natyrale apo nga aksidente të ndryshme, dhe jo duke i vrarë me ndërgjegjen tonë, sepse nuk është një veprim i posaçëm, nuk është një veprim human të gjitha, sepse... Faleminderit, Laura, koha ka përfunduar. Jam në telefon nga shkolla e Sabuletini. Atëherë si sa dhe para folse që ne tregojmë egoist, duke përdorur kafshët për kërkimet tona shkencore, po nuk mendojmë që rreth 1.5 milion kafsh fiten vetëm për të ngrënë, të për të përdorur për arsye tona të tjera personale. Dhe 70 milion, më pak se 70.000 kafsh briten bëhen për eksperimentet që bëhen në kushtet për virusin, për shembull që u bë vaksinat të tjera të ndryshme. Të ndalosh kërkimet mbi kafshë nëse çka e keqe, pasi ne do kishim mundësi ti përdornim ilaçet të kërkimit që kërkimi që të bënim më parë, dipi të përdornim këto kërkime tek njerëzit, pa i provuar diku tjetër do sjellë diçka të keqe, pasi njerëzit mund të këto. Atëherë përshëndetje, unë quhem Gristela Miaj dhe një ndër arsyet kryesore sepse unë mendoj se duhet jemi kundër eksperimenteve me kafsh, është sepse shumë sëmundje si për shembull HIV, sëmundjet e zemrës apo Parkinsoni, nuk arrin të merren nga kafshët. Dhe kjo do të thotë që neve nuk kemi sepse i përdorim kafshët për eksperimente, por mund të gjejmë disa mënyra të tjera, siç thanë anëtarët e grupit tim, për të bërë eksperimente që duan shkencës, mjekësisë. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Antonia Kone nga Gjimnazi Sabuletini Vor. Në fakt, eksperimenti kafshë është një ndër zgjedhjet dhe një ndër opsionet që më të mira për njerëzimin në ditët e sotshme. Sepse me anë të eksperimentit të kafshë ne përcaktojmë, zbulojmë barna dhe përcaktojmë sëmundjet, se si mund të kurojnë ato sëmundje. Dhe në këtë rast se jemi midis të zgjedhjeve, zgjedhjet të zgjedhin për njerëzimin, për më të mirën e njerëzve dhe zgjedhjet të kafshët. Në qoftë se këto eksperimente do të bëheshin tek njerëzit, atëherë jeta e njerëzit do të ishte më e rrezikuar dhe do të kishte pasojë me vdekje më të larta në numër të njerëzve. Ndërsa më parë përpara se disa kompani të ndryshme përdorin njerëzit për dalin studentë vullnetarë për eksperimente të ndryshme dhe kjo ka bërë që të ketë numër të madh vdekjesh në këto kompani të cilat nuk janë përdorur kafshët, por janë përdorur njerëzit. Pra ne jemi midis zgjedhjeve. Faleminderit Antonio, koha ka përfunduar. Përshëndetje, unë jam Ergjys Mata dhe vim nga shkolla Mysmëshina. Mendimi im është që kafshët duhen nuk duhen vrarë, nuk duhen kryer më eksperimente sepse ka shumë mënyra të tjera për që kafshët mos kryen eksperimente dhe duke kryer eksperimente u shpall dhe koronavirusi nga tyre. E kësaj dhe u gjova që u përmend dhe vaksina nuk është shpallur akoma e shërueshme që mund të shërojë njerëz dhe përkundrazi shumë njerëz kanë vdekur duke përdorur vaksinën edhe besoj se kjo është. Përshëndetje, jam Leonora Lani nga shkolla e Sabuletini Vor. Unë vlerësoj çdo mendim që është dhënë pak më lart, por dua të theksoj se eksperimentimi me kafshët është baza më madhe, baza e zhvillimit të biomjekësisë. Më falë, dëgjohem? Po. Në rregull. Është baza e zhvillimit të biomjekësisë, gjithashtu të njohurive njerëzore, por jo vetëm. Gjithashtu është dhe baza e zhvillimit të ilaçeve të shumë sëmundjeve të ndryshme, duke çuar kështu në shpëtimin e shumë jetrave, por jo vetëm të njerëzve, por edhe të kafshëve gjithashtu. Unë do të theksoj se duke studiuar apo eksperimentuar kafshë të tilla si kafshët në gjakun ngroft ose gjak ftoft, është zbuluar se si gjaku qarkullon në trupin e njeriu. Gjithashtu duke eksperimentuar zogjtë bishtare të tjerë, është zbuluar se si aparati i frymarrjes funksionon. Pra, me anë të eksperimentimit të kafshëve na ka lejuar neve që të njohim natyrën e njeriu, por jo vetëm, gjithashtu edhe natyrën e kafshëve, duke mësuar edhe vetëm. Faleminderit Leonora. Faleminderit. Faleminderit juve. Një flasë? Po,
Atëherë, sipas një studimi që është bërë, ka më shumë se 2 milion kafshë të përdorura për eksperimentet. Dhe një rezultat ishte dalë se më shumë se 70% e këtyre kafshëve nuk përjetuan dhimbje gjatë këtyre eksperimenteve. Dhe këto kafshë nuk kanë një arsye për të vazhduar akoma kërkimin, nëse janë të dobta ose nëse nuk plotësojnë kushtet. Pra ato mund të, nuk mund të vriten, po mund të vjersohen në familje, mund të trajtohen. Shumë faleminderit të dy grupeve, ishte të mrekullueshëm. Ju përgëzoj dhe për përgatitjen që na sollët, për energjinë pozitive dhe për argumentat, shumëllojshmërinë e tyre. Tani është momenti që të kalojmë tek debati i dytë dhe për debatin e dytë do ftoj Justinin të na ndihmojë me hedhjen e shortit. Do përcaktojmë temën e cilën me të cilën do të përballen dy liderat apo përfaqësuesit e grupit. Në rregull, në debatin e dytë ne do kemi përballjen e dy liderave. Dhe ato do debatojnë mbi lejimin e përdorimit të telefonave celular nga fëmijët të moshës 10 deri në 18 vjeç është justifikuar. Tani shkolla Isa Buletini e ka rradhën për të zgjedhur mbi qëndrimin që të mbajë. Shkolla Isa Buletini të mbajë qëndrimin kundër. Ndërsa shkolla Muslim Shima të mbajë qëndrimin pro. Për lehtësi ju do të gjeni gjithashtu temën të vendosur tek chati, Justini do na ndihmoj me vendosjen e temës tek chati. Ndërkohë ju do keni 7 minuta kohë sërish për të përgatitur, për të përzgjedhur argumentet tuaja dhe pas 7 minutave ne do rikthehemi sërish këtu. Do shohim përballjen e dy përfaqësuesve të grupit dhe më pas do marrim vendimin, do marrim pikët nga ju. Ja, ju siç mund ta shikoni, tema lejimi i përdorimit të telefonave celular nga fëmijët e moshës 10 deri në 18 vjeç është justifikuar, e gjeni edhe tek chati domethënë. Shkolla Isa Buletini do mbajë qëndrimin kundër dhe shkolla Muslim Shima do mbajë qëndrimin pro. Ju uroj shumë suksese të dy grupeve dhe shihemi pas pak. Të gjithë i pëlqejnë historitë, për më tepër, ato të vërteta. Gjithçka nisi. Ky nuk bo. Dhe kështu lindi Tibo, platforma që bashkoj shqiptarët kudo, në të gjithë botën. Arsyeja, sepse Tibo ofron gjithçka për të gjithë. Ka opsione të shumta, por të thjeshta për të përdoru. Me Tibo, ti zgjedh vetë kur dhe çfarë të shoh, sepse e ke këtë mundësi. Sa i takon eventeve, ne kemi programacionin më të plot në gjuhën shqipe, pa harruar sportdashit dhe ata që nuk duan të lënë pandjekur asnjë film. Sigurisht, edhe një arkiv shumë të pasur. Dhe gjitha këto i merr me vete kudo. A thua si je gjatë gjithë kohës në kinema? Por me familjen pranë, na pëlqen më së shumti në shqiptarve, sepse Tibo është Tibo dhe gjithçka tjetër histori. Çdo ditë më mirë. Thank you.
Në rregull me sa shoh e keni përfunduar dhe kohën. Shoh që jeni gati, a? Po. Në rregull. Në rregull atëherë do fillojmë pa humbur kohë me përfaqësinë e grupeve tuaja, pra me dy liderat tuaj, të cilat do kenë përballjen e tyre për temën lejimi i përdorimit të telefonave celular nga fëmijët e moshës 10 deri në 18 vjeç është justifikuar. Tani është momenti për ta filluar me shkollën e cila mban qëndrimin. Pro dhe kjo është shkolla Muslim Shima, më pas fjalën e merr shkolla Isa Boletini. Ju lutem respektojni kohën maksimale prej 2 minutash, keni të drejtën e fjalës 4 herë për secilin lider. Ndërkohë anëtarët e tjerë të grupit mund të mbështesin liderët e tyre duke dërguar reaction të cilët i gjeni lehtësisht këtu në chat. Tek Zoom-i ose duke dërguar mesazhe mbështetëse në chat. Ju lutem mos dërgoni argumente në chat, pasi nuk do ju lejohet. Në rregull, atëherë fillojmë me liderin e shkollës Muslim Shima. Ju uroj shumë suksese të dyja grupeve. Faleminderit. Përshëndetje edhe një herë, un jam Denisa, lejmë përdorimin e celularëve nga mosha 10 deri 18 vjeç është i justifikueshëm pasi është për sigurinë e fëmijëve. Fëmijët janë goxha të pasigurt në këto ditë dhe me telefonat to kanë akses shumë të lehtë, komunikojnë shumë lehtë me prindrit e tyre dhe nëse në një moment humbin rrugën apo diçka tjetër me një program siç është Google Maps ose një aplikacion tjetër, ato mund ta gjejnë shumë lehtë rrugën drejt shtëpisë, ato mund komunikojnë në çdo kohë, në çdo moment me prindrit e tyre. Mësimi online që ka qenë gjatë gjithë po mbushim u bë një vit e çan, mësimi online që është shumë i rëndësishëm, nëse ato nuk do kishin telefona celular, mësimi online, kurse të ndryshme që merren përmes platformave online, janë shumë të domosdoshëm edhe vetëm nëpërmjet teknologjisë ato mund të merren. Teknologjia është e ardhmja, pa teknologji mendoj që vitet që do vinë do jenë shumë të pakuptimta, kështu që besoj që është mirë që të gjithë të përgatiten që në këtë moment gjërat online janë të kontrolluara lehtësisht nga prindrit, janë është shumë lehtë të kontrollosh një fëmijë se çfarë bën në celularin e tij ose se apo çfarë bën ai kur është jashtë, pasi ekzistojnë edhe programe të ndryshme që mund të mbajnë vetë prindrit për të kontrolluar fëmijët e tyre. Zgjerimi i shoqërisë është një tjetër, pasi ka shumë fëmijë antisocial që nuk pranojnë të dalin jashtë, kanë probleme të ndryshme me shoqërimin, me të tjerë, edhe ajo çfarë ndihmon është celulari, duke njohur miq të ndryshëm, duke bërë shok dhe shoqëre të ndryshëm, duke zeruar kështu ato rrethin e tyre shoqëror dhe duke mënjanuar ato problemet që ato mund të hasin, pasi problemet e shëndetit mendor janë duke ushtuar dita ditës kohët e fundit. Gjithashtu për nevoja të ndryshme personale, për të marrë gjërat çfarë ne kemi nevojë, që vijnë edhe në një kohë reale përmes aplikacioneve të ndryshme dhe janë një lehtësi shumë e madhe për gjithë secilin prej nesh. Faleminderit Denisa. Faleminderit. Atëherë përshëndetje edhe një herë, unë jam Isela Zguri nga shkolla Isa Boletini e Varr. Ne jam shumë dakord me çka tha për një pjesë të atyre argumentave që ka tha parafolësia, por duhet të shtoj edhe diçka. Mosha nga 10 deri në 18 vjeç konsiderohet si mosha në të cilën një fëmijë krijon personalitetin e tij. Andaj përdorimi i shumë të teknologjisë çon në ndarjet e tij nga realiteti, e bën fëmijën antisocial, krijon çrregullime si shëndetësore, ashtu edhe shoqërore. Çon në bullizimin e shumë fëmijëve, në njohjeve të reja të cilat mund të jenë të rrezikshme për këtë fëmijë. Dua ta lidh pak me pjesën shëndetësore. Shumë valet elektromagnetike që çlirojnë këto lloj pajisjesh mund të çojnë në zhvillimin e tumoreve në tru, por edhe gjithashtu edhe probleme që çojnë në prishjen e shikimit të fëmijëve. Dua të shtoj diçka edhe në lidhje me shoqërinë që fëmijët në këtë ditë po mbyllen akoma dhe më shumë në vetvete, duke krijuar një tabu si thua me temat e ditëve të sotme. Ato po rrin vetëm në telefon dhe gjithçka po bëhet edhe më e vështirë edhe për prindërit e tyre.
një prindër sado që mundohet ta kontrolloj fëmijën e tij, asnjëherë nuk e gjen atë mënyrën për të parë se si lundron fëmija e tij, se çfarë shikon, se sa të rrezikuara janë faqet në të cilat ai hyn. Se me çfarë përballet ai në internet. Shumë kohë më parë kur fëmijët nuk kishin telefona celularë, teknologjia ishte shumë pak e zhvilluar, fëmijët bënin një jetë shumë të shëndetshme, larg. Faleminderit. Faleminderit juve. Jam kundër në disa prej argumenteve që dha parafolësia, sepse tha që për kujdesin e prindërve që nuk kanë ndoshta një akses, por jo është shumë e lehtë që prindrit të kontrollojnë fëmijët e tyre, është shumë e lehtë ditëve të sotme që ato të kenë mundësi të hynë në çdo lloj aplikacioni apo programi që fëmia i tyre i përdor, gjithashtu për sa i përket bullizimit, me thjesht një klikim ti mund të bllokosh çdo lloj komenti negativ që të vjen, gjithashtu ne nuk po themi që të jetë një përdorim i pa kufi të celularëve, por thjesht lejimi përdorimit të tyre që që do të qoj në ecurin e mirë të se cilit prej fëmijëve që do e përdori, pasi ato do jenë akoma më të socializuar dhe më të zhvilluar, dhe përsa i përket personave që kanë probleme me shoqërimin e tjerëve, online është akoma më lehtë, pasi ti nuk shfaqesh me fytyrë, mund të kenë probleme me veten e tyre, pasi ekzistojnë sot këto lloj problemesh dhe aty nuk shfaqen aty thjesht flasin me njëri tjetrin dhe ndjehen më të sigurt dhe më rehat, edhe kështu që arrin edhe të krijojnë atë shoqërinë e tyre online duke mos u shfaqur me fytyrë. Dhe gjithashtu përzgjedhja e aplikacioneve është një gjë shumë e rëndësishme që duhet bërë nga secili prind që i jep në dorë fëmisë të tij një telefon celular. Në raste kur themi që fëmijët bëhen jo aktiv, ka goxha aplikacione që të ndihmojnë të bësh ushtrime nga më të ndryshmet dhe të motivojnë gjatë gjithë kohës, kam përdorur unë një të tillë, edhe janë aplikacione shumë ndihmuese, janë aplikacione që gjatë gjithë kohës të dërgojnë mesazhe duke thënë që duhet të bësh ushtrime, duhet të bësh aktivitet fizik, dhe mendoj që ashtu shtyhesh më shumë për të bërë sesa thjesht duke ndenjur pa një telefon celular, duke mos pasur akses në botën e tjerëve. Gjithashtu fëmijët sot do ndjeshin të diferencuar nëse një moshatar i tyre ka telefon. Faleminderit Denisa, faleminderit. Dua të nisem nga një argument që tha parafolësia tek klikimi një komenti që dikush mund të ketë bërë për keq. Ti thjesht mund ta fshish. Mund ta fshish, por nga mendja jote nuk mund ta fshish asnjëherë. Edhe për sa i përket prindërve, prindërit ndoshta kanë një aplikacion i cili mund të kontrollojë një nga fashet ku fëmija ti mund të aksesohet, por fëmija ti mund të aksesohet edhe në fashet cilat prindrit e tyre nuk bëjnë kontrolin. Ne jemi vetë të vetëdijshëm, pasi jemi edhe përdorues të kësaj teknologjie, që prindrit asnjëherë nuk janë 100% në dieni të atyre çka ne mund të bëjmë në internet. Dua të them edhe diçka tjetër lidhur me ato çka tha edhe parafolësia për ushtrimet që fëmijët mund të bëjnë. Një ndër problemet kryesore të viteve të fundit është edhe mbipesha, për shkak të se fëmijët nuk merren me ushtrime fizike, ka bërë që shumë nga këto fëmijë të vuajnë nga kjo sëmundje. Edhe një problem tepër shqetësues mbeten edhe Lora që përmendi pak më parë, balena blu pak kohë më parë shkaktoi shumë madje shumë viktima në fëmijë, cilat u bën përdorues të këtij aplikacioni. Atëherë, për sa i përket asaj që thatë që mund t'i fshesh, jo, nuk thash që mund t'i fshesh, komentet negative mund bllokohen, janë me programe që shumë persona nuk mund të publikojnë tek faqja jote këtë lloj fjalë, këtë lloj komenti. Gjithashtu njerëzit duhet mësohen, fëmijët, nuk po flas për moshën 10 vjeç, po flas për moshën pak më të mëdhej, që të përballen me botën që shpeshherë nuk do kenë vetëm mbështetës, do kenë edhe njerëz që do t'i kritikojnë nga mbrapa, edhe duke mos pas, duke urritur, urritur me këtë ide që ato nuk do jenë gjithë, nuk do kenë gjithmonë mbështetës, mendoj që shtyhen dhe do jenë akoma më të fortë, edhe do jenë më të fortë për të përballur gjërat e tjera. Mbipesha nuk vjen vetëm prej qëndrimit në telefon ose çfarë mendojnë njerëzit e tjerë, mbipesha vjen nga ushqimet e pakontrolluara që ne po ham gjatë gjithë këtyre ditëve. Mendoj që kjo është vetëm arsye kryesore
prej nga vjen mbi pesha dhe nga që më përpara nuk ndoli koha, diferencimi që do ndjente çdo kush nga të tjerët. Jemi në vitin 2021 edhe gjithë kanë telefona celular, do gënjenim nëse do thonim që nuk kanë, edhe unë mendoj që nëse dikush në klasën time nuk do kishte një telefon celular do ndjehej goxha i diferencuar, pasi ne edhe me gjërat që shikojmë në telefon neve diskutojmë me njëri tjetrin, edhe nëse fëmia nuk do kishte këtë akses, nuk do kishte akses në telefona celular, ai nuk do munde që të hynte në muhabet me ne, që të bënte diskutime me ne, edhe që të ishte goxha i socializuar. Tjetër, është që edhe zbulon aftësi të reja që fëmija ka në përmjet programeve të ndryshme, si që janë programe të ndryshme që ti mund shikosh se ku je javë dhe ku nuk je. Të lloj programe është ndihmojnë goxha fëmija që të shikojnë ku ato janë më mirë, ku ato kanë të ardhme në tyre dhe tek cilat gjërat fokusohen. Faleminderit, Denisa. Dua të nisëm tek diçka. Me botën përballesh duke parë atë në sy dhe jo virtualisht, gjë e parë. Dhe për sa i përket telefonit ndarjes që mund ndodh ndarje stresore, edhe sot që jemi në 2020-2021 ndodh që moshatarët tanë ndoshta nuk e kanë një telefon të tyre, por ne ndoshta jemi ndërgjegjësuar që jo gjithçka shoqëria nuk shihet nëse ai e ka një telefon si ne apo futje në muhabet me njerëzit të pa telefon është diçka e arritshme, nuk i shohim besoj njerëzit që kanë telefon apo nuk kanë telefon. Teknologjia është diçka, për mendimin tim, është diçka e mirë nga njëra anë, po si gjithçka tjetër ka dhe anën tjetër të medaljes, po ndikon shumë keq në krijimin e marrëdhënieve edhe prind fëmijë. Prindërit nuk po arrin në këto kohë që të kontrollojnë mirë fëmijët e tyre, vendime që ato po marrin. Teknologjia me të vërtet është një arritje shumë e madhe, edhe për, si që e pëthe, edhe para forcja, edhe për zbulimin aftësive të reja, por unë mendoj që aftësit e reja zbulohen duke provuar dhe në përmjet teknologjisë dhe nuk mund të provojmë asgjë. Provimi aftësive tona bëhet në një mjedis duke qenë me pjesëtar të tjerë, duke e përballur vetëm tënde me njerëz të rinj. Faleminderit. Okej, zjerimi i horizontit të fëmijëve. Fëmijët zjerojnë horizontin e tyre nëpërmjet teknologjisë. Teknologjia është e domosdoshme ditët e sotme. Pa teknologji unë besoj që shumë gjëra do kishin ngelur. Teknologjia është një ndihmës shumë e madhe. Çdo njeri që thotë që ajo është e dëmshme, merr shembull më të këqij. Nuk jemi këtu, nuk po flasim për rastet kur teknologjia përdoret pas një lloj limiti, kur telefonat janë gjatë gjithë kohës në duart e fëmijëve. Ne po flasim që ato të kenë akses. Lejimi përdorimet të telefonave celular me një kohë të kufizuar, me një kohë të kontrolluar, me çdo gjë të kontrolluar nga prindrit e tyre, që celularët të jenë një ndihmë dhe jo një dëm për fëmijët e tyre, celularët do jenë gjatë gjithë kohës interneti, do jetë një ndihmës për secilin nga fëmijët, ato do zgjerojnë horizontin e tyre, do kenë akses nëpër kurse të ndryshme, do mësojnë gjëra të reja gjatë gjithë kohës. Kushdo që e përdor në mënyrën e duhur teknologjinë ka pasur vetëm përfitime nga ajo dhe asnjë lloj ane negative. Secili nga fëmijët do jetë i aftë nesër pas nesër për punga më të ndryshme, pasi edhe punët e së ardhmes tonë po shkojnë drejt teknologjisë, gjithse cili po çdo lloj pune po ka në pjesë të tyre një pjesë teknologjie dhe njerëzit duhet të mësojnë dhe të jenë të aftë në këtë anë, përsa i përket nga që u përmend shumë kjo që nuk kontrollohen dot nga prindrit, të jesh e sigur që ka programe të ndryshme që prindi ka komplet akses në çdo lloj gjëje që hap fëmia i tij, shkon me mesazh çdo lloj programi, çdo lloj gjëje dhe çdo lloj informacioni. Gjithë kjo i përsa i përket
fëmijëve të vegjël, pastaj më vonë mendoj që duhet të jetë të ruhet dhe pak dhe privatësia ose të jetë pak më ndryshe dhe për fëmijët e tjerë kur janë në një moshë të caktuar që ato të rriten vetë dhe jo të rriten me një. Faleminderit Denisa. Okej. Çdo gjë në këtë botë është e kthyeshme, por mendoj që problemet që mund të shkaktohen në shëndet janë të pakthyeshme. Teknologjia po shkthehet në një vrasë, se si thuash në thonjza, të shumë shqisave tona, po kthehet në vrasë se të shumë ndjenjave njerëzore. Teknologjia gjithashtu po na çon drejt asaj që njihet me emrin humner, ka dhënë në saj të mirë, nuk e mohoj, por ne si grup nisemi drejt shëndetit. Shëndeti është gjëja kryesore, sidomos në ditët e sotme. Fëmijët duhet të tregojnë të kujdesshëm gjithashtu, edhe në realitet, ta ndajnë botën virtuale dhe realitetin. Nuk është e njëjtë bota me cilën përballet një fëmijë në internet me atë që përballet në jetën reale, pra në të vërtetë. Besoj që fëmijët duhet të jenë gjithmonë përballë të vërtetës, të përballen me jetën ashtu siç është. Mendoj që teknologjia mbetet pjesë e jo të vërtetës, jo diçka jo reale. Shumë faleminderit të dyja liderave të grupit, ishin shumë të mrekullueshme dhe faleminderit për energjinë pozitive që na sollët. Tani është momenti t'i lëmë pak kohë juris për të përcaktuar pikët që secili grup meriton. Sigurisht këto pikë do jenë të bazuar mbi disa kritere, të cilat juria i dhe i kanë parasysh. Në rregull, juria do mblidhen dhe në këtë fazë unë dua t'ju shpjegoj që nuk do kemi një fitues apo një jo fitues, pra juria nuk do përcaktoj kush do jetë fituesi dhe kush jo, sepse kjo është një fazë e cila është faza e pikëve që me cilën grupet do vlerësohen vetëm antë pikëve. Do jetë një fazë tjetër ajo e cila do përcaktoj kush nga ju do jetë finalistët apo jo dhe kush nga ju do jetë fituesit apo jo. Ndaj mos e merri me shumë emocion këtë mbledhjen po patjetër. Mfal, po do pyesja si do zgjidhet tek faza tjetër ajo me pikë do bëhet prapë një debat tjetër apo Juria do përcaktoj pikët dhe më anë të klasifikimit të pikëve do shihet kush nga shkollat kanë pikët që i përkasin fazës tjetër, kush nga shkollat kanë pikët e mjaftueshme. Më pas do hidhet një short e cila do përcaktoj përballjen e shkollave, cilat shkolla do përballen me kë shkolla. Ndaj më pas do vazhdohet me fazën tjetër e cila do përcaktoj sigurisht kush do jenë finalistët dhe kush jo. Faleminderit. Të lutem, ka qenë do pak e vështirë për ju kjo mbledhja e në formatin online, apo ndoshta ju ka lehtësuar më shumë punë? U mësuam tani, thamunda që përthuaj se çdo gjë po e bëjmë online edhe tani nuk na bën më ndonjë ndryshim ose ndonjë gjë të çuditshme s'na duket më. Tani do na duket të çuditshëm për të rikthehemi në shkolla. Po. Mendoj se po tishin. Po për tjerë, si kanë vijuar përgatitjet? Mendoj se po tishim live, do ishte një tjetër situatë, sepse unë kam qenë pjesëmarrës edhe në debate që kemi zhvilluar edhe në vitet e kaluara me shkollat të tjera ose edhe brenda shkollës tonë, dhe mendoj se kur je live të jep mundësinë të shpalosh më qartë ideet tua dhe të tregosh më mirë atë drejtimin tënd, domethënë anën tënde atë të cilën ti mbron. Edhe mendoj se po të ishin live, edhe mendoj ishin goxha më të mira dhe më të forta. Normalisht që fizikisht është akoma shumë më mirë se sa online këtu në Zoom, por edhe kjo nuk është një mundësi e keqe si thuash. Gjithsesi jemi akomoduar, siç tha edhe para folsja, jemi akomoduar tani sepse u bën pothuajse 2 vjet që jemi vetëm online, edhe kam shikuar. Qoftë mund të duket se do kemi një antar tjetër grupit Leonora, cilat do me fol. Shon që kemi një zëtë të dytë, një bebe të vogë. Ma falë, Gjerë. Ka gjithë ka.
Siç po thoshim pra që unë se shoh fare si problem komunikimin online për shkak se ne jemi adaptuar tani me këtë platformë dhe nuk e siç po thonë para folti që fizikisht do ishte më e mirë, mos besoj se si fizikisht si online do të ndalonte rrjedhjen e argumentave, kështu që për mua është komplet një sfidë. Fillon debat dy tani. Jo, është e mirë në fakt, ku krijohen të tilla polemika. Jo, në fakt më mirë do ishte ishte online sepse edhe artikulimi i fjalëve është në shumë herë më i mirë kur je prezant përballë njëri tjetrit. Ndoshta për dikë mund të jetë edhe më e thjeshtë, pasi nuk ka për ato persona që emocionohen lehtë nga prezenca e tjerëve apo nga shikimi i tjerëve. E kam më thjesht online, mund të fik kamerën, telefonin, mund të vetëm të flas. Keni pasur ndonjë temë preferuar me cilën ishin përgatitur më shumë apo për të gjitha njësoj? Unë në fakt me temën e eksperimenteve me kafshët ishte një temë goxha tërheqëse dhe isha mjaft, domethënë besoj se isha mjaft e përgatitur për këtë temë. Edhe nuk e di, më duket sikur ishim më përfshir apo jo. Po. Ka qenë një temë që e preferoja. Jo se të tjerat janë më pak të preferuara, por kjo ishte baza. Po normalisht. Jo, në fakt unë mendoj se tema e fotografisë do ishte më e përshtatshme për moshën tonë, për shkak të kimit që ka në barte isha përgatitur më shumë, në fakt, mendoja që do ishte ajo që i përfshinte më shumë moshën tonë. Është në fakt personalisht për personalisht për veten time flas më pëlqeu më shumë tema e turizmit, por si për grupin ton mund të them që për çfarë do lloj teme nuk ishte ndryshim sepse ishim komplet gatshëm dhe të përfshirë dhe i patëm që gjitha temat janë shumë të qartë. Patjetër, ashtu. Në fakt gjithë temat ishin tema të bukura, tema aktuale nga jeta e përditshme. Nuk është se mund të bëjmë një dallim midis tyre. Bëqefi, ju vini për herë të parë në re-debate? Apo kemi dhe nga ato të cilët kanë qëndë dhe më përpara? Shkolla jonë për herë të parë. Edhe ne për herë. Për herë të parë, sa buletini. Ose, do soja të pene e Cezarit, veni vidi vici, erdëm pam edhe fitë po. Kjo dhe shkollë në mbalë që të kishë marë rezultatin, por... Pra besëm se Gerti dhe Nesi nuk kemi shumë vetë besim. Se kur shiste që foli? Si kërkojnë djes isha une. Po kam një probleme internetit. Ju kërkoj ndjes, por kisha një problem me internetin. A të gjohem? Po, të gjohesh, asë një problem.
problematika është në nxjerrin, në nxjerr këtë takimi në platformën online. E humba pjesën kur po diskutonim nëse jeni për herë të parë. Kishim ndonjë që nuk ishte për herë të parë? Jo, jemi për herë të parë, të tham. Ah, të dy grupe? Po. E mirë, deri vitin tjetër kur të merrni pjesë prap, do jeni trajnuar aq mirë. Do jeni student. Prandaj, emocion në kjo pjesa parë, sepse ishte edhe hera parë që po merrnim pjesë. Kush nga ju do jetë student pse kemi maturanta këtu? Po. Oh, kush e di sa të vështirë e kanë pasur për të përgatitur. Besoj. Kuar? Por ishte kënaqësi që të përgatiteshim edhe për këtë debat. Sepse paralel besoj jeni duke përgatitur të për provimet e maturës. Po. Ishim me dëshirë, prandaj nuk u ashtu, nuk kishim vështirësh. Po emocione kishit më? Jo, më fa, që emocionës? Pak, më fillim fare, pastaj. Pastaj jam orë dore. Unë besoj se dallohem që kam për emocione. Ishtë kuqem në fityrë edhe. Jo, është gjë e mirë ku keni emocione. Tregon që po e përjetoni me të vërtet këtë debat, këtë përballje. Kështu që... Më falë, mund të pyesa janë pikët maksimale që mund të marrë një grup? 300 janë pikët maksimale të grupit. Faleminderit. Dhe më pas, Julia do vendosë sa pikë do kemi për secilin grup. Kështu që Julia ka mbaruar mbledhjen dhe besoj antari i... Më delikat për ne. Ana, unë emër të kolegëve të mi, trupit gjykues në Thonjza, që kemi kalur vetingu për të qenë në re-debate. Unë do kisha shumë kënaqësi që t'i jepja disa komente pozitive dhe disa këshilla për të rinj, për tani dhe për të ardhmen e tyre. Fillimisht me lejonit prezentohem me dy fjali e shtu që dana tha, unë jam Andi Rabiaj, jam drejtori ekzekutiv i rritit të organizatave zërit të rrimit, cilë është një organizat që në përmjetu në FPAS kemi dhe një fond dhe një ndimes për realizimin e këti vitit të këti aktiviteti. Kam shgjeza koni shumë vite që punoj bashkë me Armela dhe Blertën dhe me Anën në fushë në Rinis, që është një kënajsi që ne vazhdimisht në formatet ndryshme mblidheni. Për të kaluar tek tema, së pari me lejoni jeza koni shumë që përgëzoj që disi keni thyrë akmin për të përfshinë një aktivitet që kanë e qendër debatin, ku shkollat shqiptare nuk e kanë kulturën e debatit. Ne vetë nuk nëzisim e ndimin kritik në nërmjetë rinjve, kurikula tonas të edukimit formal nuk e nëzisim një të tilë, kjo që për mua realisht e vlerësoj shumë që juve personalisht, por edhe si shkollë e kënë merë hapin, një hapër para për të shkuar drejt të aktiviteti. Me gjitha të, si që pa dhe vetë, kjo loj formati është ndarë në dy etapa. Etapa e parë është diskutimin nërmjetë antarëve të grupit, dhe diskutimi dytë është pjesa e debatit të liderave. Në dyja fazat patët gjërat shumë të mira dhe disa këshilla nga ajo. Gjërat shumë të mira ishin së pari të them që në vijat të përgjithshme realizohet një prezantim të mirë të temave dhe mbrojtje në temës tuaj, qoftë në aspektin pro, qoftë në aspektin kundër. Por, pavarësisht këtyre gjërave, do të thonë një ndër pikat kryesore që ne identifikuam kisha të bënte veçanërisht me forcën argumentit kundrejt opinionit. Është pak e vështirë në një debat që të bësh diferencimin se çfarë do të quhet opinion dhe çfarë do të quhet argument. Megjithatë, unë mendoj që në fazat të ardhshme juve pikërisht për këtë jeni këtu për të aftësuar akoma më shumë për të kuptuar argumentin dhe opinionin. Megjithatë, kur niset diçka, është shumë mirë që ta përfundoni atë me qëllim që audienca që në rastin ton jeni juve vetë, por edhe në gjykatë që do të japim vlerësimin, është që të kuptojmë shumë mirë thelbin e argumentit ose le të themi të opinionin që doni të çoni deri në fund fare. Në disa momente kishte të bënte dhe mos respektimin e rregullave, ju kërkua nga ana që në fillim që të mbahet hapur kamerat nga të gjithë ju anëtarët e grupit, qoftë zëvendësues, jo zëvendësues, është shumë mirë që ne të shikojmë. Ne duhet të shikojmë a ka reagime pozitive, negative, a çfarë shprehni juve nëpërmjet kamerës dhe ne vlerësojmë për këtë pjesë. Për këtë jemi këtu.
Kjo lidhet veçanërisht me zbatimin e rregullave të këtij aktiviteti, që besoj që është bërë qartë që në fillim se kush janë rregullat e këtij aktiviteti, që juve duhet të ndiqni respektimin e kohës, ardha në kohë, ndarja në grupeve, ndarja e tyre ndërmjet një tjetrit e tjerë. Është shumë e rëndësishme të keni parasysh aftësimin e mendimit tuaj kritik në vazhdim të etapave të tjera të ridebate, por edhe në vazhdimësi të jetës tuaj si gjimnazist sot dhe si student dhe si punojës mbas studimeve tuaja. Është shumë rëndësishme që të ndiqni debatuesin. Veçanërisht në fazën e parë, ne pamë mungesë të theksuar të ndjekjes logjike të njëri tjetrit. Duket sikur juve kishit vendosur disa piketa në kokën tuaj që duhet të ndiqni të dohen mos, po debati ka dinamikën e vet. Dhe juve pikërisht këtu jeni për këtë pjesë, për të çuar dinamikën ose e thënë ndryshe për të çuar ujë atje ku doni ju, tek pro ose kundër. Në një ndër pikat më të forta që mendoj që ReDebate ka nxitur tek Torin është depërqasja inovatore, qoftë në format debati. Në të gjitha rastet ishim konstant, përdorëm të njëjtat gjëra, nuk patëm ndonjë gjë inovatore, nuk patëm ndonjë ngacmim, kështu që për këtë pjesë keni parasysh dhe dëgjimi i vëmendshëm të kundërshtarëve, në thonjza kundërshtarëve, të shokëve dhe bashkëshortarëve tuaj. Një dallim që un kam të paktën nga pozitive në këtë rast është që të dyja grupet u përgjithësuan në emër të grupit dhe nuk jo vetëm në nivel individual. Kjo gjë është shumë pozitive sepse realisht forca e grupit është ajo që në këtë aktivitet, në këtë event ju çon përpara. Dhe juve më së miri si në rastin e liderave, por edhe si në rast kur ishit në nivel individual dhe bënin ato 1 minutë në kohës përballës një tjetrit, përdoret jashtëzakonisht shumë që ne si grup. Për mua unë nuk e kam parë në debate të tjera dhe për këtë kam vlerësuar jashtëzakonisht shumë. Unë nuk e di nëse Armela apo Blerta kanë ndonjë koment për dhënë. Shtes, në të kundërt, unë do kaloj tek pikët. Besoj se Justini ka dëguar pikët. Grupi, keni ndonjë gjë për të shtuar? Armela, Blerta? Jo, Andi. Asgjë më shumë. Okej. Okay. Tani do të kaloj tek Blerta të komenteve. Pjesë suksese, kush do të fitojë? Tani më duhet bëj rolin e të keqit, sepse më duhet të praktikoj. Megjithatë, ti Lena. Po pra. Megjithatë, besoj se Ana sqaroi që në këtë fazë ndodhemi nuk ka humbës dhe fitues. Ne thjesht janë pikë të cilat futen në një sistem nga Liburnetik dhe ReDebate për në fazën e ardhshme, bazohet në nivel kombëtar, në rankime të tjera, kështu që ndoshta që të dy grupet mund të kalojnë në fazën tjetër, këtë nuk e dim, nuk është për momentin. Për t'ju thënë pikët. Isa Boletini ka grumbulluar në total 158 pikë. Muslim Shima ka grumbulluar në total 141 pikë. Ky është numri i pikëve në total të grumbulluara sipas sistemit pikëzimi që kemi gjykatësit në nivel të pavarur. Kështu që përgëzime që dyja shkollave, përgëzime e juve që jeni angazhuar dhe keni marrë iniciativën. Kaq ishte nga ana jon si juri. Shumë faleminderit jurist për vlerësimin me anë të pikëve, siç e citoi dhe Andi, ne nuk kemi një fitues apo një jo fitues, pasi kjo është faza e vlerësimit vetëm me anë të pikëve. Në rregull, unë ju falenderoj shumë për emocionet që na përcollet dhe për energjinë pozitive që sollet në debatin e sotëm. Faleminderit dhe ju mësues të cilët keni dhënë kontributin e rëndësishëm në përgatitjen e nxënësve në debatin e sotëm. Dua të falenderoj gjithashtu dhe stafin e Libonetit për lehtësimin e debatit. Duke ju uruar një pasdite të këndshme, ne shpresoj të shihemi sërish në debatet e tjera. Mirupafshim dhe shumë suksese. Mirupafshim. Mirupafshim. Mirupafshim.